Ish-kryeministri Sali Berisha ka deklaruar se nuk mund të ketë zgjedhje në bashkinë e Kurbinit përsa kohë që institucionet më të larta të administrimit të zgjedhjeve kanë marrë vendime nën presion politik. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i privoi qytetarët zgjedhjes të Kurbinit. Kolegji ka dhënë një vendim sikur të ishte reparti Partisë Socialiste. Po kjo i prish zgjedhje vetëm zgjedhje s'ka këtu. Çfarë zgjedhje? Votoni për këtë? Për një? Ky është monizëm. Zoti Berisha tha se nuk mbështet në asnjë rast bojkotin e zgjedhjeve nga Partia Demokratike, por sipas tij, çdo manipulim që cënon procesin zgjedhor po dokumentohet nga opozita. Zoti Berisha tha se këto janë zgjedhjet më të manipuluara që janë zhvilluar ndonjëherë. Unë nuk jam për bojkote, jam për dokumentime të çdo zhvillimi. Por Sali Berisha nuk kurseu vlerësimet për kandidatin e PD-s në Tiranë, ku sipas tij sondazhet e nxjerrin Halim Kosovën fitues dhe mbështetja ndaj tij, tha Berisha, faktohet edhe nga kryeministri, i cili e propozoi në vitin 2007 si kandidat për president të Republikës.